Këngët e Shekullit mundësohet nga Posta Shqiptare dhe AMC, sponsor i përgjithshëm. Në botën WhatsApp flitet për shumë dhurata dhe të gjithë fitojnë, sepse vetëm WhatsApp Reloaded, sa herë që rimbush numrin tënd me 1000 lekë ose më shumë, fiton dhuratë. Hyr në WhatsApp.al dhe merr dhuratën tënde. WhatsApp, çdo gjë është e mundur. Në të gjitha zyrat postare, në çdo skaj të Shqipërisë. Internet falas. Dhuratë e qeverisë shqiptare. Ne jemi Posta Shqiptare. Ka ardhur koha të kryeni një nga investimet më të rëndësishme të jetës suaj? Po kërkoni ofertën më të mirë për financim në treg? BKT ofron kredi për shtëpi në lek me interes bono thesari plus 0%. Për ju emigrant, ofron kredi në euro me interes vetëm 7.5%. Nxitoni në degën më të afërt të BKT. BKT. Ne jemi gjithmonë këtu. Faner, prodhuar vetëm në Austri, nga viti 1856, prezente në të gjithë botën. Faner, frutat e gjithë botës të kthyera në lëng. Gotek Electronics vjen më pranë jush bashkë me markat më të njohura në botë. Ariston, Hotpoint Ariston, Indesit, Boman, Elica, Scholtes e tjerë. Ne dimë të ofrojmë cilësinë dhe ofertën më të mirë për klientët tanë. Që prej datës 16 dhjetor, Gotek Electronics hap dyqanin më të ri në Tiranë, pranë shkollës Vasil Shanto. Gëzuar festat. Gotek Electronics. Jeto thjesht. Ka aparati matës ka problem. Matës është pa vulë. Lidhje e dyfishtë, ndërhyrje para matësit. Ne kryejmë 60.000 inspektime në muaj, 12.000 abonentë rezultojnë me shkelje. Ata penalizohen me ndjekje penale e deri në errësirë. Mbroni atë që paguani dhe njoftoni për çdo parregullsi që vëreni. Punonjësit tanë veprojnë për mbrojtjen dhe përmirësimin e rrjetit elektrik. ÇEZ, OSSH, punojmë për të ardhmen. Të pëlqen dhurata ime e vitit të ri. Zgjidh midis paketave 2 mega me limit dhe pa limit, si dhe 4 mega pa limit. Përfito modem, instalim dhe një muaj shërbim falas. Nëse zgjedh paketën 2 mega për 999 lekë, përfiton modem dhe instalim falas, përtej limiteve. Albtelecom. Për zyrën tuaj perfekte, Aulivia Company. Kërkoni një zyrë komode, praktike dhe plot elegancë për të bërë sa më të këndshëm qëndrimin tuaj në punë? Kërkoni recepsione për hotele apo qendra biznesi? Kërkoni sallë konference apo salla mbledhjeje? Drejtohuni pranë dyqaneve tona. Firma më e mirënjohur për mobilet italiane, Arka My Office, i ka besuar ekskluzivitetin kompanisë Aulivia. Aulivia, çdo gjë që keni kërkuar për zyrën tuaj perfekte.